Me mbylljen e sezonit turistik në Durrës, prej 3 muajsh afërsisht, vijnë vlerësimet për lëvizje turistike të këtij viti. Ditën e sotme, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës Albani Steri ndau me ne arritjet e këtij sezoni. Ai thotë se ky vit ka rezultuar i suksesshëm, pasi shumë emigrantë janë rikthyer në dhe pas vështirësive që kanë pasur për të lutuar për shkak të Covidit. Bashkëqytetarët e Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut edhe këtë vit kanë zgjedhur Bregdetin Adriatikut. Por isi për këtë vit, si pas ti, ka qënë turistët e ardhur nga Serbia, nga Bosnia-Hercegovina, Polonia dhe vëndet e tjera të lindjes. Isteri u shprej se kësë sezon ka qënë i sukseshëm pasi janë arritur parametrat e 2019-ës si viti më i mirë për turizmin në Bregdetin e Durrësit. Sezoni turistik që po sa kaluam, është një sezon, ka qënë një sezon shumë i sukseshëm. Faktikisht edhe vetë bizneset nuk e se kanë pritur që të kishte një sukses të tiju, por fat i madh ishte që Covidi na la pak në qetësi këtë periudhë, periudhën e verës, dhe ka pasur një prurje zakonshme turistësh, sidomos qoftë emigrantë që janë rikthyer në vendet e tyre pas një periudhe të caktuar, që nuk patën mundësi të vinin për shkak të kufizimeve të Covidit, por qoftë edhe turistë, sidomos nga bashkëqytetarët tanë nga Kosova dhe nga Republika e Maqedonisë së Veriut, por rrisia këtë vit kanë qenë sidomos prurjet nga Serbia dhe nga Bosnia e Hercegovina, cilat po zbulojnë bukuritë e Bregdetit Shqiptar dhe Bregdetit Durrësit. Dhe ka pasur prurje pastaj edhe nga vende tjera siç janë Polonia apo vende tjera të lindjes përgjithsisht. Dhe shpresojmë shumë që kjo të vazhdojë dhe të ketë rritje të vazhdueshme. Ka qenë sezon shumë i suksesshëm sepse janë arritur parametrat e sezonit të 2019-s, i cili mbahet si sezoni më i suksesshëm i gjitha kohërave në Durrës. Isteri shton se pavarësisht lulëzimit që pati ky vit, ai u shoqërua me problematika të tilla si menaxhimi i mbetjeve dhe i trafikut, por megjithatë, fokusimi sipas tij duhet të jetë mbi bashkëpunimin e institucioneve me njëri tjetrin për hartimin e politikave që çojnë në një turizëm gjithvjetor, pasi Durrësi është edhe një qytet me vlera kulturore arkeologjike, u shpreh ai. Faktikisht pati edhe problematika sezoni kaluar turistik, pati problematika me menaxhimin e mbetjeve, pati pak problematika në lidhje me menaxhimin e trafikut. Ajo që ne duhet të insistojmë më shumë duhet të jetë në që të kemi një turizëm gjithvjetor. Është shumë e rëndësishme që turistët vizitojnë qytetin tonë në mënyrë të vazhdueshme. Dhe për këtë arsye, qoftë qeveria, qoftë bashkia apo institucionet e tjera, duhet të bashkëpunojnë dhe duhet të hartojnë politika në mënyrë të tillë që të kemi turizëm dhe turistë gjatë gjithë vitit. Kështu që Durrësi nuk ka vetëm turizmin detar, por ka dhe turizmin arkeologjik. Sezoni turistik 2021 ka shënuar arritje të konsiderueshme, duke bërë që Durrësi të mbetet një nga vendet më të pëlqyera për turistët.